Ui, mineral, cara, o filho, mas acredito um doga. Ui, Deus, ui. Que curso doide. Ui, se escapara. Se escapara. Se escapara. Ganhar justo. Não é toda ui, mepi? É, bobe, mas que é aqui? Bobe, mas para nem houve amor ali, senão. Poda. Calma, mora, espera, bobe, até levanta o chão e para. Tchus, não, não, mas o meu homem, o bobe, fiz. Mas há uma mão no meu pipa. Não, mas isto é meu pipa, trovas me estás doido da faca, ui. Lhoch, capa o telefone, tira a bola, tu chama-me da barra, é musgato, meu abete. O sua? Pô. Poxa, mira aqui, dá até chura, já passou. Ha! Boba, sugia. Minha rabia, minha... A qual é o que é? Não, bom, eu não vi a biblioteca, tu te lirë. Ah, não, mas se eu não biblioteca, tu te dois me nejtë. Estou. Se lëndore aqui o telefone, bom. Drejtu o dia, thëm pak. Bon e drejt. Po? E como zgot? Po dhe gështë e bon, na? Qo gishtë në ma, bom? Po, ha, ke hinë partia? Jo, ba, qëfar partia, për ngëmë. Qo edhe gishtën e dytë, bob, drejt? A, po edhe këto, këmë zdojtë? E bëni bashkë, bob, e fërkëj, pak. E, në gua, bobën, tash? A ki në shesha të për bolti? Po, po, e kam një shëllë, bob. Ha, në gua, pra, bobën. Thuja ti shuë që tëllë të zgojtë dy durë. A i ka zgot? Po, bob? E, qatë djatën në të bëmë gërët. Po, po, qashtu, si kur bëks? E, të shmajtën le të qëtë në mbrëllë. Mbrëllë? Po, po? A i ka qitë? Në talunë të poshtë për pjeqë që tashtë atonë, në talunë.